لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل نحمدك يا الله ونستعينك ونستغفرك أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا عباد الله إن الله يقول في كتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد عليه السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم زكريا فيرا باندرس بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم të ndëruar, shumë të respektuar vëllezër musliman. Të gjitha hamd falënderimet i takojnë Allahut të madhëruar. Krijuesit e funizuesit të vetëm të kësaj fitësie. Aja është që krijoj njeri unë nga balta e më pasi ata formën më të bukur. I fali shpirtin dhe e daloj nga krijesat tjera. I duroj mendjen, e cila largon çdo dyshim dhe e shpije drejtës së vërtetës. Ja dha në shërbim të udhëzimit të tij, shqisat, gjymtyrët, dhe në të njëjtën kohë, ja sqaroi me pejgamberët e shpalljet rrugën e drejtë nga devijimet. Dërgoj për profet të shumë, si kudërrëfyrës, si lajmëtar e përgëzues, por në të njëjtën kohë edhe çortues. Andaj, bekimet, paqja dhe mirësitë e të gjithë me shirshmi të Zotë, qofshin me pejgamberët e Allahut, e në veçantim mbi ulën e pejgamberisë Muhammedin alayhissalam. Si dhe të mirat e Allahut, qofshin mbi ata të cilët pasojnë besnikërisht rrugën e pastër të Muhammedit alayhissalam. Vëllezër të shmuar besimtarë, le të lutemi të gjithë ne në këto çaste të kësaj dite të bekuar, të ti muaj madhështor, muaj të Ramazanit, Allahu duke thënë ja Rabbena, o Zoti, na nxjerr nga errësira e ignorancës, devijimit, përçarjes, ligësive në dritën e njohjes tënde, si dhe në përfshi me mëshirën tënde, me robërit e tu të devotshëm. Të nderuar robët e Allahut,
në surën El-Bekare, ajetin 185, të lexuar më lartë, Zoti e juaj. Në librin fisnik në Kur'anin madhështor thotë, muaj Ramazani është ai që në te filloi të shpallet Kur'ani, që është kundërfyes për njerëz të sqaruar si rrugës së drejtë dhe dalluës furka i të vërtetës nga dimjeshtra. Të ndërruaj të një, edhe këtë ditë, muaj Ramazani erdhi kur e prisnim më shumë dhe gëzoi gjithë besimtarët mbi rrugën tokësore. Erdhim ndër ne duke na urdhëruar që të zbukurohemi, që të shpërlahemi me mëshirën e ti, të pastrojmë shpirtrat e trazuar që rënkojnë në peshet e gjunaheve. Ardhja e ti gëzoi pa mas gjithë umetin islam, pa dallim, gjinie e moshe, u gëzuan pleq, të ri e fëmijë. Ai është mjeku, ai është edukatori më i mirë që kuron dhe edukon shpirtin me trupin e besimtarit. I fton të pasurit, në shenjë adhurimi, ju të ndihmojmë të varfërve në mënyrë që sa të pak të zbuten dallimet ekonomike mes njerëzve. Çdo një vesë sot në botë. Ju ka lakmin muslimanëve kur vjen kipua i bekuar. E posa qërishtë të të muaj të bekuar të Ramazani, kur besimtar garojnë me zëvegjën e punë të mira, dhe në të njëjtën kohë, i gjasojnë një ushtrije të rregullt e të disiplinuar. Janë të gatshëm ta besimtarë agjërues, që në urdhrin hynor të Allahut, të agjërojnë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Dhe vetëm me ezanin e akshamit ti afrohen sofrës iftarit. Të gostiten tek sofra e rrezakut furnizuesit të përjetshëm, i cili në ato çaste zbret mëshirën e tij dhe fal pamas, nga se është Rahman, ai është mëshirues, është Rahim, është i gjithë mëshirshëm. Adhurimi i agjërimit forcon lidhjen e robit me krijuesin. Duka rritur në të njëjtën kohë ne të nderuarit e mi, që të fitojmë gradët më të larta të devotshmërisë. Vlera që e bën kaq të rëndësishme edhe më të madhe muajin e bekuar të Ramazanit, është edhe vetë Kur'ani. Për këtë arsye muslimani duhet të lexojë, duhet të meditojë, duhet të dëgjojë sa më shumë Kur'an, të jetësojë rregullat dhe kurdhresat kuranore. Të paiset me moralin kuranor. Kur është pyetur nëna e besimtarëve Aisha, qoftë Allahu i kënaqur me te, se çisht morali sjellja e të dërguarit të Allahut Muhammed Mustafa, thjesht me dy fjalë ta kane khuluquhu al-Qur'an. Morali i tij është i gjithë Kur'ani. Ne të jetojmë në njëjet e këti muaj madhështor, si dhe dhe të përpichemi që mos e humbasim si hariqin që Muhammedi a.s. përgëzua si kynin i të mirave të kësa jetë dhe të botës a jetëti, kur tha, ushke agjeron muajnë e Ramazanit me besim të dhejë, duke ku logaritur në te, ka aritur që të fitoj falje e gjunaheve, të çmuar dhezër musliman. Nëse agjerimi njën nuk i bën shpirta tonë më të sinqert, nëse ky i badet nuk i bën vepra tonë më të drejta, nëse ky adhurim kaq me rëndësi në jetën e muslimanit nuk e bën moralin tonë më të devotshëm, atëherë dijeni se nuk ka agjeruar shpirti dhe zemra jonë, por ka agjeruar, si që thotë Muhammedi a.s., stomaqe, bakje tonë. Mos harrojmë se ndoshta këto çaste që i përjetojmë, këtë muaj që jemi duke e jetuar, mund të jetë ky Ramazani jonë i fundit në jetën tonë. Andaj, ne të përpiqemi në maksimum të mbjellim sa më shumë trëndafila nga ti kopsht i lumturisë që e solin dërne Allahu i madhruar.
Për në fund, kërkoj për sot që të në falësh gjunahet, të në fusësh në listën atyre të cire t'i ke falë me kërdit. O sot, kërkoj që të në udhëzosh për hatër të libri tënd, për hatër të dërguarin tënd, si dhe o sot, në falë neve në natën e kadrit dhe në të njëjtën kohë të ndërguarit e mi, shfrytëzoj rastin që nga ky vit edhe një herë, ju bëj haj këtë muaj të madh, muaj të agurimit e jo të oreksit të mëshirë. Dhe për në fund le të bëjmë dua të gjithë ne. Nëse jemi njerëz, pejgamberi alayhiselam thotë, të gjithë bijtë e Ademit janë mëkatar, gabimtar. Wa khair at-tawwabun, nëse më të mirë nga ata janë ata të cilët pendohen. Dhe të kërkojmë falje që Allahu të na falë, ja se është e falës iman. Dhe për në fund e lusim të gjithë mëshirë të Zotit e tan, ja Rabbena, o Zoti i im, bëna të mundur të jetojmë në hijen e këtij muaji të bekuar. O Zoti i im, mos na ndaj nga mëshira jote dhe mos na turburo para madhërisë tënde në ditët e llogarisë. Na falë, nga se jeti falës iman. Furnizona me të mira tua nga se je furnizues i vetëm, si dhe durona xhenetin e premtuara dhe takimin me Muhammedin alayhi salam. Allahumma amin. Ela inna ahsana al-kalam wa ablagha al-nidam. Kalam Allah al-Malik al-Qadir al-Aziz al-Alam. Kama qala Allah tabarak wa taala fi al-kalam, inna ad-dina inda Allah al-Islam. Alhamdulillah, hamdan kamilan wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, ta'ziman li nabiyhi wa takriman li fakhamati sha'ni safi. Fa qala azza wa jalla fi qaili mukhbiran wa aghiran, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم